Më 3 vjetor u shënua dita ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuar dhe pati motor shoqëri për të gjithë. Megjithatë, a ka shoqëri për të gjithë në Maqedoni? A ndihen të gjithë pjesë e shoqërisë, bile edhe personat me aftësi të kufizuar, apo shpesh ata janë të marginalizuar? Në Maqedoni 10% e popullatës janë me aftësi të kufizuar. 200.000 njerëz kërkojnë përkushtim të veçantë, për kujdes të dyfish dhe institucione shtetërore të cilët do t'i mbështesin. Përse personat me aftësi të kufizuar janë edhe shumë kufizuar në veprimtarinë e tyre shoqërore, duke u diskriminuar, duke mos ju dhënë mundësia e barabartë e shkollimit, integrimit, socializimit. Od Rinore do të sjellë pamje nga qendra ditore për fëmijë me nevoja të veçanta, do të sjellë intervistë me këta fëmijë, me njerëz të cilët janë mjaft unik në mënyrën e tyre dhe mjaft frymëzues. Duke u pasuar më pas me një diskutim në studion e Odës Rinore me 3 defektolog të cilët do të shtjellojnë këtë çështje për fëmijët me nevoja të veçanta në Maqedoni. Na ndiqni. Od Rinore, të shtunën ora 20:30, vetëm në Art Channel.